Mbas shpinës time shtrihet Tirana jonë. Tirana e qindra mira qytetarëve që duhet lëvizin për ditë në trotuar gjithnjë më të ngushtë, në ndërtime që e densojnë popullsinë në mënyrë të parrëfyeshme. Tirana është një qytet pa gjelbërim e përplot me beton, ku fëmijët e qytetit nuk kanë ku të luajnë, nuk kanë fusha, nuk kanë parqe, nuk kanë kënde lojrash, nuk kanë terrene sportive. Dhe vetëm fati i shpëton fëmijët e Tiranës pa i shtypur një makinë apo po i gjetur diçka tjetër e keqe. Ne na duhet një qytet krejt ndryshe. Na duhet një qytet që u jep rëndësi qytetarëve përpara fitimit të oligarkëve, që sheh me përparësi gjelbrimin dhe jo ndërtimet pa kriter e betonin e pa logjikshëm. Tirana mund të bëhet qytet i jetueshëm vetëm nëse qytetarët e saj fitojnë besimin vetvete, besimin te njëri tjetri dhe zgjedhin të besojnë se mundet ta transformojnë për mirë qytetin ton për ta bërë qytet njerëzve, qytet qytetarëve.